Konfliktet e varfëria i shtyjnë mira njerëz nga vendet e ndryshme të botës, që të vërshojnë çdo ditë drejt qytetëve evropiane. Të zhvendosjet e detyruara kanë gjetur pasqyrim në raportin 6 mujor të agjensisë së OKB-s për refugjatët UNHCR, ku jepet alarmi se këtë vit numri i larguarve në mbar botën arrin një shifër rekord. 60 milion njerëz ose një në çdo 122 persona kanë qenë të detyruar të braktisin shtëpitë për të shpëtuar konflikteve, dhunës apo shkeljes së të drejtave. Azil kërkuesit janë ndër tre kategoritë përfshira në raport, ku bën pjesë dhe numri i refugjatëve dhe personat që zhvendosen brenda vendit. Gjermania është shteti me numrin më të lartë azil kërkuese, dhe rritja e ndjeshme e numrit të kërkesave për azil nga Shqipëria shihet si faktor që kanë ndikuar në këtë trend. Aplikimet janë rritur me 78% krahasuar me një vit më parë. Përveç Sirisë, refugjatët vijnë edhe nga Afganistani, Iraku, Somalia, Sudani i Jugut, por edhe nga Afrika Qendrore. Vendet në zhvillim pranë zonave të konfliktit presin numrin më të lartë refugjatëve. Në një deklaratë, shefi i Komisariatit të Refugjatëve, Antonio Guterres, theksoi se shkoa për solidaritet dhe tolerancë me njerëzit që kanë humbur gjithçka.